Ej, Sofi, hajmalia jote, e di? Ha? Oh, oh, pa shiko, është... është por bardha. Oh, wow! Sofia, përse të solli hajmalia këtu? Nuk ka ndodhur gjë. A je e sigurt për këtë? Njëherë, një grua plak erdhi te dera ime dhe më dha një mollë, por na doli se ishte njerka ime e likë që ishte maskuar, dhe molla ishte e helmuar. Ajo ishte e maskuar? Njerëzit nuk janë gjithmonë ashtu siç duken, Sofia. Prandaj ke kujdes dhe besoj ndjenjave të tua, pavarësisht se ç'thon të tjerët. A e di, Sofi, ti sapo më the se ajo magjistarja kishte diçka që nuk shkonte? Aha, ke të drejtë, e ke në dorë vetëm ti që të veprosh për këtë, përpara se të jetë shumë vonë. Ke të drejtë. Ej, ku shkoi ajo? Duhet të paralajmëroj mamin dhe babin për Sashën. Më prita dhe mua.